Blendi Klosi, pas ditën e djeshme, kam rritur në Berat për të parë nga afër procesin e votimit për referendumin e Partisë Socialiste. Në një deklarat për mediat, Klosi është shprehur se referendumi ka dëshmuar edhe njëherë se Partia Socialiste është partia më organizuar në vend. Blendi Klosi kam rritur pas ditën e djeshme në Berat për të parë nga afër procesin e votimit për referendumin e Partisë Socialiste. Në një deklarat për mediat, Klosi është shprehur se referendumi ka dëshmuar edhe njëherë se Partia Socialiste është partia më organizuar në vend. Rezultati i këtij referendumi, ka thënë Klosi, është spektakolar. Pjesëmarrja në të është më e lartë se pjesëmarrja në votimin për delegatët e Kongresit, ku vetëm në njësinë administrative të rrethit të Beratit, pjesëmarrja ka kaluar masën 85%. Klosi ka deklaruar se qargu i Beratit dhe Bashkia e Beratit janë strukturat më të mirë organizuara të Partisë Socialiste. Ndërkohë që ka konfirmuar se në rajonin Fier Berat, pjesëmarrja ka qenë shumë e mirë. Situata ka qenë shumë transparente dhe nuk është shënuar asnjë incident. Në lidhje me ankesat e bëra nga socialistët e Beratit, të cilët kanë deklaruar se nuk i kanë gjetur emrat e tyre në listat e votimit, Klosi është shprehur se kjo histori ndodh gjithmonë sa herë që ka votime, ndërkohë që dihet nga të gjithë socialistët se lista është miratuar që në 31 dhjetor 2015. Për sa i përket atyre të cilët kanë qenë anëtar partie dhe nuk kanë qenë aktiv, ka thënë Klosi, janë marrë të gjitha informacionet e duhura. Klosi ka deklaruar se listat janë hartuar pas vendimarrjes së Asamblesë Kombëtare dhe Kongresit të Partisë Socialiste dhe në lista janë futur vetëm anëtarët aktiv të partisë. Sipas Klosit, nuk ka asnjë informacion që dikush nga anëtarët e partisë nuk është në listat e votimit apo është hequr nga listat. Dëshmuam që Partia Socialiste është partia më organizuar në vend. E shikoj rezultatin e deri tani, shumë një rezultat spektakolar. Kishim një pjesëmarrje shumë të mirë, asnjë incident. E gjithë situata është shumë transparente, ju përveçues të mediave keni qenë dhe keni ndjekur procesin. Lista ka qenë miratuar në datën 31 dhjetor të vitit 2015 dhe gjatë gjithë vitit do jetë ajo listë. Përsa e përket atyre që kanë qenë anëtar partie, nuk janë pjesë aktive saj, janë marrë gjitha informacionet, janë regjistruar këta anëtar, pasi lista tona mbas vendimarrjes Asamblesë Kombëtare para fundit. Dhe vendimarrjes kongresit janë lista vetëm të anëtarëve aktivë të partisë.